Degëzimet në C++. Nga Ismail Dashi. Përshëndetje. Videoja do të përmban degëzimet në C++, komandat if else, switch, goto, si dhe kombinimi I tyre. Degëzime. Komandat të cilat gjenden brenda një programi, kompjuteri I ekzekuton një nga një, sipas radhës me të cilën ato paraqiten. Por, ekzekutimi I tillë sekuencial I komandave ndërpritet nëse në program paraqiten komandat për degëzim. Në gjuhën C++, degëzimet realizohen duke I shfrytëzuar komandat if, goto dhe sit. Komanda për degëzim if. Komanda themelore përmes së cilës realizohen degëzimet e ndryshme në programe është komanda if. Gjatë shkruarjes së komandës if mund të paraqiten disa raste të degëzimeve, të zakonshme të përbëra, të shumë fishta dhe të ndërthurura. Komanda themelore. Përdorni komandën if për të specifikuar një blok të kodit C++ që do të ekzekutohet nëse një kusht është I vërtetë. Kushti është një shprehje logjike e shkruar brenda klapave të rrumbullakta. Parimi I punës I komandës if. Kushti është shprehje logjike, shkruhet brenda klapave të rrumbullakta. Në fund të urdhrit if nuk vendoset shenja. Vini re se if është me shkronja të vogla. Shkronjat e mëdha if do të gjenerojnë një gabim. Shembull 1 degëzime të zakonshme. Nëse bloku I urdhërave ka vetëm një urdhër, nuk ka nevojë të përdoren klapat gjarpërushe. Shembull degëzime me një deg. Degëzime me 2 deg. Përdorni urdhrin else për të specifikuar një blok kodi që do të ekzekutohet nëse kushti është false. Kushti për degëzim. Bloku I parë I urdhrave ekzekutohet nëse plotësohet kushti. Bloku I dytë I urdhrave ekzekutohet nëse nuk plotësohet kushti. Parimi I punës I komandës if else. Nëse vlera e kushtit është logjika e vërtet ekzekutohet bloku I parë. Pas ekzekutimit të tij, ekzekutimi vazhdon prej urdhrit të parë pas blokut të dytë. Nëse vlera e kushtit është logjika e pavërtet, kalohet bloku I parë dhe ekzekutohet bloku I dytë pas urdhrit else. Pas ekzekutimit të saj, ekzekutimi fillon prej urdhrit të parë pas blokut të dytë. C++ mbështet kushtet e zakonshme logjike nga matematika. Degëzime të ndërthurura. Me një komand if realizohet degëzimi në një ose në 2 deg, por tek algoritmet e ndryshme shpesh paraqiten degëzime të ndërthurura, kur prej një dege mund të ketë degëzime të reja. Përdorni urdhrin else if për të specifikuar një kusht të ri nëse kushti I parë është false. Kushti 1, kushti 2, kushti 3, kushtet për degëzim. Blok 1 bloku I kodit që do të ekzekutohet nëse kushti 1 është I vërtet. Blok 2 bloku I kodit që do të ekzekutohet nëse kushti 1 është false dhe kushti 2 është true. Blok 3 bloku I kodit që do të ekzekutohet nëse kushti 1 dhe kushti 2 janë false dhe kushti 3 është true. Blok N bloku I kodit që do të ekzekutohet nëse kushti 1, kushti 2, kushti 3 janë false. Parimi I punës I komandës else if. Zgjidhni ekuacionin kuadratik të formës ax në katror plus bx plus c, futni a, b dhe c. Shtypni zgjidhjen dhe tekstin me llojin e zgjidhjes të dy fisht reale komplekse.
Përdorni degëzim të shumëfisht me komandën if analiza e zgjidhjes, është e qartë se ne llogarisim diskriminanten, së pari ne kërkojmë për zgjidhje të dy fishta dhe I shkruajmë ato, dhe pastaj dy reale dhe shtypim, në fund kërkojmë zgjidhjen komplekse, përbërja reale e shënuar x1 dhe imagjinare x2 të llogaritura vetëm një herë, ndërsa shtypjen e bëjmë me ndryshimin e parashenjës para pjesës imagjinare, ne me këtë kursejmë llogaritje, por shënimi I tillë është konfuz kështu që ishte më mirë të prezantoheshin variabla të ndara për pjesën reale dhe imagjinare. Zgjidhje. Që të përcaktojmë formën e zgjidhjes së pari, duhet të përcaktojmë diskriminatën dhe barazi me b në katror minus 4ac. Kur diskriminata dhe më e madhe ose barazi me 0 zgjidhjet janë numra real. Kodi dhe algoritmi. Nëse lexohen vlerat e koeficientëve a, b dhe c fitohen zgjidhjet në forma. Pasi ky lloj I shkrimit në matematik nuk është I zakonshëm, duhet modifikuar algoritmin dhe programin, ashtu që në rast të vlerave negative të b, shkrimi I numrit kompleks të jepet me formë. Skema e modifikuar e algoritmit. Programi I modifikuar. Shtyp notën për 1 deri 5 dhe jep mesazh gabimi për numra të tjerë të dhënë. Kalkulatori I thjesht me komandë if else if. Programi simulon një kalkulator të thjesht, I cili lejon përdoruesin të fut numrin e operatorin plus, minus, here ose pjesue dhe një numër tjetër, për shembull 2 plus 3. Programi atëherë llogarit dhe tregon rezultatin e operacionit të kërkuar mbi operandat e kërkuar. Detyrë në bank të hollat në hapësirën me kasafort me sef. NT është sistemi I alarmit I cili, nëse është I kyçur, teston gjendjen e 3 senzorëve. Nëse dera e hapësirës është e hapur, a është e ndezur drita në hapësirë dhe a është e hapur kasafort. Nëse sistemi I alarmit është I kyçur dhe dera është e hapur, alarmi policisë I dërgon alarm, dera në hapësirën me kasafort është e hapur. Në qoftë se edhe dera e kasafortës është e hapur, alarmi I dërgon mesazhin, banka është në grabitje. Në program përdorni 4 variabla numra të plot për dhënien e gjendjeve të senzorëve dhe kyçjes së alarmit, alarm, dera, drita dhe kasafort. 0 paraqet senzorin e pa aktivizuar ose alarmi I pa kyçur, çfarë do qoftë tjetër senzori është I aktivizuar, respektivisht alarmi është I kyçur, për realizimin e programit për orë I të ndërthurur. Degëzime me komandën siç. Nëse shpreha e cila testohet mund të marrë shumë vlera të ndryshme, për shkak të dukshmërisë në vend të urdhrit if përdoret urdhri siç. Hapi I parë është në llogaritjen e vlerës shprehja numri plot.
Barazia e kushtit me ndonjërin shprehje testohet sipas radhës së shkruara në program. Nëse barazia plotësohet, ekzekutohen sekuencat me komanda të shkruara pas, nuk përdoren simbolet e bllokut. Pas ekzekutimit të bllokut përkatës, kalohet testimin e barazisë të kushtit tjetër. Sigurinë për ndërprerjen e testimit të mëtutjeshëm, urdhri break në fund të bllokut shkakton ndërprerjen e ekzekutimit të komandës sit. Nëse shpreha numri plot nuk është e barabartë me asnjëri nga kushte, ekzekutohet blloku me komanda mbas urdhërit default. Kalkulatori me switch. Numri i ditëve në muaj. Kalkulatori me urdhrin switch. Shembull, ndërtoni menun për operacione matematikore mbi dy numra real A dhe B, tip double. Jepni numrin prej 1 deri 4 në variablën e operacionit dhe shoqëronja këtë domethënie. 1 mbledhja, 2 zbritje, 3 shumëzim, 4 pjesëtim. Shtype rezultatin e operacionit A operacioni B, për shembull, A pjesëtu me B. Nëse B është barazi me 0, ndërsa është zgjedh operacioni i pjesëtimit, shkruani në vend të rezultatit mesazhit, pjesëtimi me 0 nuk është i definuar. Në rast se është dhënë gabim shenja e operacionit shtype tekstin, keni dhënë gabim shenjën e operacionit. Krahasimi i switch me if. Kodi për llogaritjen e rezistencës ekuivalente. Duhet llogaritet rezistenca ekuivalente për rezistencat R1 dhe R2, varësisht se sa janë të lidhura në seri ose paralel. Për përzgjedhje të lidhjes serike shfrytëzuesi, jep 1 ndërsa për rastin paralele jep 2. Bashkëveprimi le të jetë i formës. Rezistenca R1 në ohm, rezistenca R2 në ohm. Për lidhje të rezistencave në seri shkruaj 1, ndërsa për paralel 2. Nëse rezistencat prej ohm dhe ohm lidhen në seri, rezistenca totale është ohm. Kapërcimi pa kusht gotu. Për kapërcim pa kusht prej një pjesë të programit në një pjesë tjetër ose në fund të tij, shfrytëzohet komanda gotu anglisht. Kalotek shkotek. Kjo komandë në formën e saj të përgjithshme shkruhet kështu gotu a, ku a është labela e zgjedhur lirisht si identifikator që përfundojmë me 2 pika. Përmes kësaj komande kompjuterit i urdhërohet që pa kusht ta vazhdojë ekzekutimin e programit, duke kapërcyer te komanda para së cilës gjendet labela.
Shembull për të i mundësuar shfrytëzuesit që pas ekzekutimit të programit, të zgjedhë nëse dëshiron të bëjë përsëri riekzekutimin e programit prej fillimit pa e ndërprer atë, pa dalë prej tij. Mund të përdoret forma si vion përmes urdhërit gotu. Shembull formimi i shkallës së pikëve.